kamerom, pokud se jsme dělali, jak vyvážel těch hor. Нека да последним козлате да шпалим фиторен те канте политик Штиптор. Ете по-бисно! Полиционни полицини предаш, Штиптор се политик разведеме не портата, палиме да роим диаспора, то цилят ерда, не бан дрижини. Фал тире, еве ня хер, а та требуан, се не бендиня да тире ян фактори вентимтор, не не кот раз, не палиме да роим газемра, не мърто што водете ма. Не джинт ми хер, палим дерит диаспор. Në këtijem rezultati në gjendrat kryesore të shqiptarve dhe në gjitha vendet ku shumic absolute kanë qenë shqiptarë koalicioni i vendu shqiptuar. Pra ndaj, pa nesë, është më mund të shpallin koalicionin e ndryshimi nesë këmëroz dhe koalicionit plen. Gjitha tyre të cilët kanë qenë nën presion, kanë qenë të shantazhuar, kanë qenë të kërcnuar nga bëti, ka nesër ju themi si janë të lirë. Si kjo fitore ju dhe të kohë shqiptarëve, kjo fitore ju dhe të kohë mërgjimtarëve, kjo fitore ju dhe të kohë të gjithë qytetarëve të këti vendi, dhe urojmë që sa më shpejt Maqedonia e Veriut të jetë antar të këtij bloti bashkëvitë evropiane. Urime shqiptarëve, urime qytetarëve të këtij vendi. Faleminderit. Ka sonë sa të mund la fini këtu. Ajo që është si kjo për momentin të kohë, fitojmë të pavendisë në komunën e Qajrit dhe në disa komunë tjera presim rezultatin për përbëndimtar dhe besojnë se rapidu të alën fitues. Ende nuk kemi barë në logaritje më deputet, po besojnë se duhet të jemi barës me nukër deputet. Po qëtojnë i prestani si në medjumit e dragi gradjani, koalicijat e vlen e absolutin povednik ka Elbancit e ova e kako rezultat në doa djanjet e në nashit e i selenici. Zato, stoj një adik pati im velam, blagodaram, blagodaram, blagodaram. Në sitë ti e pojdojda i ushve në shkara pravja razlika dhe votat kuvenata. Zato, vojime në stoj një adik pasave në shkarisa e vlen, im të gjoha me blagodara. Thank you.